11 emigrat të vendeve të lindjes të cilët ishin marrë peng në Maltëzi për 50.000 euro janë liruar fal një operacioni ndërkombëtar, pjesë e së cilës ka qenë edhe policia shqiptare. Siç duket nga pamjet, ata u mbajtën të lidhur dhe u dhunuan për disa orë. Pengmarrësit rezulton se janë po emigrant nga Pakistani, tre prej të cilëve të arrestuar tashmë. Pengjet, 7 nga Egjipti dhe 4 nga Siria, i mbani në afërsi të pikës doganore të Hanit të Hodit në territorin e shtetit fqinj. Informacioni për pengmarrjen u sigurua fillimisht nga policia shqiptare e cila ja dërgoi homologëve në Maltëzi. Në bazë të informacioneve që kemi marrë nga Shqipëria në zonën kufitare në Bozhaj, një grup kriminal emigrantësh ka kufizuar lëvizjen e një grupi më të madh emigrantësh dhe ka kryer dhunë, lëndime trupore dhe zhvate të parave. Operacioni për lirimin e pengjeve zgjati disa orë nga forcat e policisë malazeze. Për këtë rast, tre pakistanezë që ranë në pranga akuzohen për rrëmbim dhe zhvatje. Pengmarrësit rezulton se janë të implikuar edhe në rastet e tjera pengmarrje në të njëjtën zonë. Për operacionin e përbashkët mes policisë shqiptare dhe asaj malazeze, nga kuvendi, ministri i Brendshëm Taulant Balla përgëzoi lirimin e pengjeve. Policia e shtetit ka marrë para informacionin, edhe pse ishte në territorin e një vendi tjetër. Kemi shkëmbyer informacion me Europolin. Kjo flet për një nivel tjetër të policisë shtetit. Kjo flet për një bashkëpunim efikas me agjensitë partnere, jo edhe me Europoli, por edhe Interpoli, por edhe Eurojusti. 11 emigrantët pasi u morën nga policia u dërguan në qendrën e pritjes për të huajt në Maltëzi.